dheun lidhje dashurie kapet mat në momente intime me këtë vajzë. Ade Gjaravina është një ndër konkurentët më të përfolur të edicionit të kaluar. Djaloshi nga Gjakova ishte edhe nga më të pëlqyrit nga femrat brënda. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por Sara vazhdoi lidhjen edhe jashtë programit. Me disa ullje dhe ngritje, dyshja përfundimisht u ndan, ndërsa nuk kishim dëgjuar prej kohësh për Adheun. Ish konkurrenti duket se ka nisur një lidhje të re pasi u kap mat në një nga lokalet e kryeqytetit, goxha i afërt me një vajzë misterioze. Në foto, dyshja shihen duke u përqafuar, por vajza nuk është identifikuar në foto.